televizion një incident i rëndë shënuar në Qerret të Kavajës, ku fatkesisht ka ndruar jetë një person dhe një tjetër është plagosur. Ngjarja ka ndodhur pranë një shtëpie të cilës i është shembur soleta në fakt, duke zënë poshtë dy persona. Jemi me pamjet e drejtë për drejtan dhe në ngjarje është edhe gazetari ynë Aldo Mustafa, i cili do të na përcjellë detajet. Aldo, të përshëndes. Ju përshëndes, atëherë doja të saktësoja në fakt në lidhje me vendin, jemi në Qerret të qytetit të Durrësit, një pjesë tjetër në fakt, një zonë tjetër e emëruar Qerret, ndërkohë që ngjarja ka ndodhur vetëm rreth 1 orë 30 minuta më parë, ku dy shtetas i ka zënë poshtë një solet teksa kanë qenë duke kryer punimet. Bëhet fjalë për shtetasin Shaban Shehu, i cili ka humbur dhe jetën, ndërkohë që është njoftimi i policisë ai që na konfirmon këtë ngjarje të ndodhur vetëm pak momente më parë, teksa ka qenë duke punuar bashkë me një punonjës tjetër në një pjesë garazhdi, në pjesën e pasme të një vile dy kaçe të shtëpisë në emër të shtetasit Shaban Shehu, i cili ka ndërruar jetë ditën e sotme. Duket se nga punimet që po kryeshin, në fakt shkaqet ende janë të paqarta, por nga deklarimet e hetuesisë që ndodhet aktualisht në ato ambiente dhe po kryen verifikimet e saj, duket se për shkak të punimeve që kanë qenë duke kryer, kolonat mbajtëse të kësaj solete nuk kanë mundur të mbajnë peshën e punimeve dhe më pas soleta ka zënë të dy shtetasit përfund, duke bërë që një i ri të dëmtohet, punonjësi i cili ndodhej pikërisht në këto ambiente duke kryer punimet, dhe gjithashtu shtetasi Shaban Shehu, ndjes i cili teksa ka qenë pikërisht në ambientet e brendshme, mënyra se si ka rënë soleta e ka goditur atë në kokë dhe në disa pjesë tjera të trupit duke dëmtuar, dhe këto dëma në fakt kanë rezultuar fatale për jetën e tij, duke bërë që gjatë nisjes për në spitalin rajonal qytetit të Durrësit gjendja e tij të progresohet në mënyrë të ndjeshme dhe të humbi jetën gjatë rrugës për në spitalin rajonal të qytetit të Durrësit. Ngjarja e ndodhur kjo në zonën e Qerretit pak momente më parë, ndërkohë që është kërkuar menjëherë ndërhyrja e zjarfikses, pasi le të themi godina që ka rënë mbi dy shtetasit ka pasur nevojë për ndërhyrje speciale dhe gjithashtu edhe policia e zonës. Ka qenë e menjëhershme ndërhyrja e zjarfikësve dhe e punonjësve të policisë që kanë ardhur në ndihmë edhe për të shpëtuar jetën e 27 vjeçarit në fakt. Në fakt, përsa i përket ndërhyrjes, nga deklaratat e banorëve, mund të themi se ndërhyrja ka qenë e shpejtë, është bërë i mundur nxjerrja e tyre, por që siç e tham, në fakt plagët e marra, dëmet e marra të shkaktuara nga rënja e soletës mbi ta, kanë bërë që 55 vjeçari të humbi jetën ditën e sotme, ndërkohë 27 vjeçari është jashtë rreziku për jetën, siç deklarohet edhe nga ana e drejtorisë vendore të policisë së qytetit të Durrësit, informacionet konfirmuara edhe nga ana e spitalit rajonal të qytetit të Durrësit. Halo, si po veprohet në vim nga policia në lidhje me të ngjarje, pra është qartësuar tërësisht, kjo ka qenë një ndërhyrje që është bërë pra nga veti zoti i shtëpisë. Në fakt ndërhyrja duket se është kryer me dëshirën e të zotit të shtëpisë, një ndërhyrje që po kryen në një ambient tip garazh, në fakt në pjesën e pasme të banesës së tyre, pasi banesa e tyre është një vilë dy kaçe, e cila duket nga pjesa e jashtme të paktën duket e rikonstruktuar dhe në gjendje të mirë, por duket se kanë qenë duke kryer punime në pjesën e pasme të banesës, një godinë e cila në fakt ka shkaktuar edhe ngjarjen e sotme, ku ka humbur jetën 55 vjeçari, ndërkohë që deri në këtë moment policia dhe hetuesia vazhdojnë të kryejnë kontrole, do të kryejnë kontrole të mëtejshme për të zbardhur, le të themi, shkakun kryesor të kësaj ngjarje, por gjithashtu pritet të merret edhe dëshmia e 27 vjeçarit, i cili ka qenë i punësuar si punonjës pranë familjes Shehu, ndërkohë që gjithashtu në këtë moment në fakt duhet të themi është një situatë e tensionuar, le të themi një situatë e vështirë edhe për familjarët, pasi në këtë moment përveç zjarfikseve policisë apo hetuesisë kanë bërritur dhe familjarët të cilët sapo e kanë marrë vesh lajmin në fakt për humbjen e jetës së kryefamiliarit të tyre. Fakt, kjo është një fatkeqësi shumë e rëndë, duke u shprehur ngushëllime dhe familjarëve padyshim në emër të Report Televizion. Doja të pyesja, ka pasur ndonjë reagim nga ana e tyre? Sigurisht që keqardhja është shumë e madhe në këto momente. Në fakt deri në këtë moment është i pamundur të merret një reagim pasi gjendja e tyre është gjendje shoku për shkak të humbjes së jetës së kryefamiliarit. Është një lajm që sapo është konfirmuar nga policia dhe sapo e kanë marrë edhe familjarët e tyre, kështu që në këtë moment në fakt nuk mund të kemi një reagim të familjarëve, por që ndoshta në momentet në vijim do të përpiqemi të sigurojmë ndoshta një deklaratë apo një informacion më shumë në lidhje me atë çfarë ka ndodhur në këtë banesë sot në zonën e Qerretit. Mirë, do të falenderoj për gjitha informacionet që ndave me ne tek lajmi i fundit.
Shumë kolegun Aldo Mustafa, pikërisht nga qerreti i Durrësit, aty ku është shënuar një incident i rëndë me pasojë vdekjen e pronarit të shtëpisë, një 55 vjeçar, dhe plagosjen e një punëtori i cili ndodhej pikërisht pranë tij për restaurimin apo për punimet që po kryeshin në këtë shtëpi. Ndërkohë policia është në vendngjarje dhe po vijon ende më tej për të përmbyllur edhe të gjitha detajet në lidhje me dinamikën e këtij incidenti të rëndë. Mirë, ne do të ndahemi këtu dhe së bashku do të takohemi sërish në edicionin e orës 15.